Unë pres me shumë qetësie dhe durim përfundimin e gjithë procesit tankimit dhe të bashkunoj me shumicën e re, kushdo që do tjetë, dhe me opozitën e re në parlamentin e ri. Kushtetuta i jep kryetarit të shtetit Ilir Meta të drejtën për të vënë në lëvizje të gjithë mekanizmin e nisjes së parlamentit të ri e mandatit të 3-të Edi Ramës në krye të vendit. Sipas ligjit themeltar të shtetit, deputetët e dalë nga zgjedhjet 2017-s janë në detyrë deri në 9 shtator. Pas këtij momenti, Meta ka të drejtë të caktojë një datë për mbledhjen e parlamentit të ri. Ende nuk dihet si do të veprojë presidenti i Republikës, por 4 vite më parë Ilir Meta e shpalli mbledhjen e kuvendit në 29 gusht, duke zgjedhur datën më të parë për thirrjen e tij, 9 shtatorin. Nëse kryetari i shtetit ruan të njëjtin arsyetim, atëherë parlamenti i ri pritet të mblidhet sërish në 9 shtator. Por edhe nëse presidenti zgjedh të mos shpall datën për nisjen e punës së parlamentit të ri, kushtetuta me ndryshimet e vitit 2008 e ka të përcaktuar zgjidhjen, duke parashikuar se kuvendi vetë mblidhet në datën 19 shtator. Me këtë arsyetim, 10 ditësh i dytë i muajit shtator do të shënoj nisjen e punës për parlamentin dhe qeverinë e re. Për të qenë gati për këtë moment, dy partit kryesore në vend, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, pritet të marrin disa vendime të rëndësishme në ditët e ardhshme. Në kampin e majorancës, pritet që Kryeministri Edi Rama të thrasë asamblen për të shpallur ekipin me të cilin do të qeverisë në këtë mandat të tretë. Deri më tani, nuk dihet asnjë prej emrave të përgjithë nga shefi qeverisë, por mësohet se do të ketë ristrukturim të ministrive. Ndërsa në kampin tjetër, Luzin Basha, i cili rikthehet në parlament pas 2 vjetësh bojkoti, duket se ka një sfidë të fortë për të përballuar, Sali Berisha. Para nisjes së pushimeve të verës, Shtetet e Bashkuara e bën të qartë se presin nga Luzin Basha të përjashtojë Berishën nga Partia Demokratike. E mbetet për të parë se cilin do të zgjedh Basha mes Shteteve të Bashkuara e paraardhësit të tij, Sali Berisha.